Diskutuam lidhur me bashkëpunimin aktual ushtarak për trajnimin, arsimimin e përbashkët, u dakordsuam për mundësitë e shumta i duhet të eksplorojmë dhe mora mbështetje maksimale nga kolegu im Gjanëklë për plotësimin e çdo kërkese nga Shqipëria. Edhe për modernizimin e forcave tona të armatosura, gjeta mbështetje maksimale për çdo projekt si cili do të gjykohet i nevojshëm për të zhvilluar. Me homologun turk pata veç se dakordsi për zhvilluar kapacitetet ushtarake. Edhe trajnimi mjekësor i personelit ushtarak shqiptar në Turqi do të vazhdojë dhe do të shtohet për të plotësuar gjithë ato nevoja shëndetësore mjekësore cilat nuk i përmbushim dot në Tiranë. U konfirmova studentëve tanë që shkollohen në akademitë ushtarake turke se do të vazhdojnë të jenë ndërshëmbujt e mirë të disiplinës dhe profesionalizmit. E pres për tyre që të vinë dhe të bëhen pjesë solide e piramidës son ushtarake. Po do keni dëshirën e dëgjojnë e mirë. Jam krenuar lapën këtu dhe kuptohet fjeral për tek pjesa e shëndetësis. Sërish, kërkon në mëtimi të uaj, kur... Ta, Petru, s'kam dhe e problem. Is between the maximum and the minimum limits. Of the student question. Above the 200 newton value for 5-axis caliber. This device, here we take samples during the production, 30 seconds at 0.5 bar vacuum.